Kompania u je punoj sve 120 milion dolar për të pasur një fëmi. Kompania kineze Trip.com, një nga agjensit më të mëdha të udhëtimit online në bot, po prezanton subvencione të reja për kujdesin e fëmijëve me vlerë 138 milion dolar për të inkurajuar 32.000 punonjësit e saj që të kenë fëmijë. Në mënyrë të veçantë, punonjësit që kanë punuar me kompaninë për të paktën 3 vjet do të marrin një bonus vjetor prej 10.000 yuan, 1376 dolar për çdo fëmijë të porsalindur që nga ditëlindja e tyre e parë deri në moshën 5 vjeç. Politika e re kompanisë do të vinë në fuqi nga shtuna. Përmes prezantimit të kësaj shtese të re për kujdesin e fëmijëve, ne synojmë të ofrojmë mbështetje financiare që do të inkurajojë punonjësit tan të fillojnë ose të rrisin fëmijët e tyre, ka thënë kryetari ekzekutiv i kompanisë. Popullsia e Kinës u tkur në vitin 2022 për herë të parë në të paktën 60 vjet. Në vetëm 6.77 lindje për 1.000 njerëz. Vendi tani është shteti i dytë më i popullor në botë pas Indisë sipas Kombeve të Bashkuara. Kujtojmë se Kina ka hequr të ashtu quajturën politik të një fëmije rreth 8 vjet më parë duke lejuar çiftet e martuar të kenë 2 fëmijë.